rikthyer përsëri në studio dhe tani do të flasim për gjëra shumë të shishme. Dhe pa shumë të shishme, unë përshohëm, kam një orë që përshohë. Edhe tavolina këtu është bëra që bukur, sepse ne këtu kemi disa makaronat të bëra vetë, dhe nuk janë thjesht makaronat të bëra vetë, për janë makaronat më të bukra që unë kam parë në njerë, me forma lule djeli, kapele, tënda fila, lule shtry dhe gjdo gjë. Kush e ka bërë këto makarona? Sigurisht që këto makarona kesh të bukra, mund të bëj vetëm një vajzë kesh e bukur sa Besmira. Besmira Gjindolli, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se ju gjeta. Po edhe që na solli këtë gjë që tash ku ishim më parë, i solli më vjen gjuna. Dali jarg. Jo, patjetër. Më vjen gjuna, nuk di, domethënë. Nëse unë do t'i kisha, do t'i blej patjetër, por nuk i ha dot, më dhimbsen. Janë fantastike, me thënë të drejtën, janë aq të bukura dhe më duken shumë të mira, unë do t'i haja, pa problem fare. Kështu që të tuat, kaloj. Realisht, ka pasur dilema e njerëzve që vinë dhe thonë, oje, duhet i mbaj për bukurisht. Po, edhe kjo është. Ndodh shpesh, do me thënë. Besmira, na të rego pak, si të lindi ideja për të bukë të makarona kaq të bukura? Kishtë fillimisht pasion në gatimi në përgjithsi? Tani, si që dim gatimi lindë që në fëmiri, unë që e vogël, jam rritur me gjyshe në shtëpi, ndoshta aty e ka marrë të shkollën e parsit. Më pas, unë vi nga një familje që kemi një pasticheri, si duket edhe aty ka marrë... Nga traditë? Po, ka marrë shtysa të bërë këto... Këto krime, ka gjithë vetë qarë më ta. Këto artë, do thoja onë. Nuk e di si mund të hashtë, mund të dhikë. Ajo është një lule djeli. Edhe ideja është... Sombrero, ato kapelet që vënë mariachit. Po, fix. Shumë e bukur, nuk e di a mund të afrojmë të pak, që të ashojmë. Sëse ka detaje shumë bukra kjo kapelja, ka që vogë. Dhe ka dhe lule shtrydhe. Ka edhe lule shtrydhe. Ajo është e bërë me dorë, jo me formë. Êshtë e përë me, janë disa, kjo është panxar dhe spinaq. Pra, nuk janë vetëm të bukra, po janë dhe të shëndechme. Po. Makaronat të bëra vetë me dorë, që nuk ka gjë më të shishme, dhe për më tepër janë edhe të shëndechme, sepse janë me panxar, kjo pjesa e kuqe, dhe me spinaq, gjithja i shilje e lule shtrydhes. Nuk kanë fare koncentrate, ose... Jo, ne fatmirësisht kemi produkte tona të tokës që janë shumë të mira, nuk e pse... Se ti përdorim ato gjëra. Dhe pastaj nga pasticeria, pasionin për gatimin, si kalove të makaronat ka të veçanta? Kur shka ku bë një udhtim në Itali, ku unë isha me familjen time. Italia. Ajo është ku nuk isha parë, dhe më thënderi në atë ditë nuk është se kisha parë dyqane, ose si mund të quajmë këto makarona artizanale. Po, në shkonë në market, blejë makaronat. Në market merë atë qatë kapsyrë, ose qatë do ti. Aty si duket mora atë nga cmimin e parë. Nuk është se atje pash këto makarona ka ishte bukra. Ideja pastaj erdi gjatë rrugës duke punuar kjo. Pastaj pik dheve në biznes. Po, hapa një faqe fillimisht me idejën të do i kryoj, do hap një faqe në Instagram dhe më pas të shikoj e curin si do vazhdoj më tej. Si ka shkuar, si kam pritur njerëzit? Në fillim, kur faqen e kam hapur, e kam marrë shumë avash. Në një mënyrë shumë organike mund të quaj. Pastaj nisi në Instagram u përhap fjalla, edhe të gjithë të shkruaj në Instagram për të përësit? Po, në Instagram. Unë kam parë që ti edhe i paketon. Po, ka dhe një paketim shumë interesant. Vërtet shumë interesant dhe paketimi është shumë i shëndetshëm për ambientin, sepse bëm paketimin me këtë letër. Kjo është letra e makaronave dikush, më bëzë. Po, ajo është, edhe në atë doja të silja. Që kanë qenë atër e të papu të mdajet makaronave? Edhe paketimin e bëm vetë? Qeset unë i blej normalisht, dhe paketimin unë i bëj, gjdoj gjë e bëj vetë. Ajo nuk hatë qeset unë. Edhe mund të bëj, edhe i qeset në ngrëshme, mund të arritë, bëj gjdo loj gjëja. Besmira ka sjellë dhe një buqet shumë të bukur, buqet me makarona, unë s'kësha parë në njerë, po është fantastike. Mund t'i bësh dhurat të për shumë... Po. Marem për dhurat, për t'ja bërë... Ideja është të kryoj dhe një shport për dhurat. Një shport si kjo që kam t'jelë. Po, është vërtet ide shumë e mirë. Besmira t'ashtë se, oke, bukuria shumë, mua më pëlqenë dhe thash, mua më dhimë se në t'i ha. Por, si gatuan të, sa ko duan për ka shumë? Ajo, kjo quat një makaron. Si mirë për qartë ashtë që e s'kriva? Papardellet, më vdesë për papardellet janë preferuarat e mija. Po, gatimi, është njësoj si pasit e tjera. Këto sa ko mund të rezistojnë në të gjëndje? Maksimumi 6 muaj, letë të temi.
pra që janë të konsumueshme. Ti pastaj në bazë 6 muajsh mund të mbash për dekor sa të duash, por deri në 6 muaj mund të konsumosh. Ne kështu themi teorikisht, por kush i lë ato 6 muaj pa ngrënë? Unë për vete i lë. Tani Besmir, një gjë shumë një pyetje që më lindi mua direkt, se unë direkt tek ngrënë më shkoj mendja. Normale. Po mendoj që ne i zihem makaronat, që kam përshtypjen që sigurisht makaronat e bëra vet nuk kanë nevojë për shumë minuta, sepse zihen direkt. Ai prishet forma? Jo, këtyre jo. Nuk as nuk i prishet forma, as nuk i ikën ngjyra. Këto janë të bëra me karrot? Jo, ajo është me qepë me domate. Ah, me qepë dhe me domate. U zot sa e mirë. Kam përshtypjen tash që tani që po mendoheshim, tu nuk ka nevojë as për salca. Jo. Se po mendoja duke parë, po pastaj duke parë thash mua më dhim se në dhim se ti gatuaj, por Hilda do t'i haj. Si këshillon që të pastë më me çfarë? Thjesht fare. Bësta të varet ke preferenca siç e tham. Pra pa salca, pa gjë tjetër. Kjo është ideja, sepse ti ke spinaqin, ke karotën, nuk e pse ngarkon në shumë gjëra të tjera. Bismillah, ke pasur mbështetje nga familja në momentin e parë që e nise? Po patjetër. Patjetër. Familja është gjithmonë vërtetë ajo kryesore. Kjo është fantastike. Patmirësisht kam një familje shumë të madhe, më thonë si nga ana bashortit edhe nga familja ku unë vi, gjithmonë ata janë aty për mua, më mbështesin. Edhe pse pjesa më e madhe tyre ndodhet larg vendit, ata janë gjithmonë aty për mua. Ata të ndihmojnë për shembull fëmijët për këtë formë? Jo, jo. Janë kurioz? Jo, unë patmirësisht kam dy çuna, çunat janë rrin larg kuzhinës. Ata duan vetëm të han. Testojnë gjë format e reja dhe makaronat. Do shta po të ishin goca edhe mund të ngatëroheshin aty, po janë çuna dhe. Po çunat bënë i vreti në një herë sa të map se ke brut lulem kështu pse nuk bën. Ja, ja. Po kërkesa të çuditshme për shkak të Spider-Manin këto gjëra. Po, edhe ato i kanë kërkuar dhe nuk i kam nxjerr akoma ke faqja sepse duan shumë punë. Po. Keni bërë këto personazhe të Po. Super, ajo është mënyra më e mirë, ndjes, ajo është mënyra më e mirë për të bërë fëmijët që të nuk duan. Kjo është që sepse të gjithë fedim që fëmijët janë shumë nazeline të ngrën. Edhe këto edhe mund të testojnë dhe shijen. Po. Kjo është. Kjo është ide, i dhurata është fantastike. Ky koshi. Tash unë vjo të qëndroj ides që unë kam më dhimë se në ti ha. Do jatë në formë gjethe, e? Kjo është, unë kam dëshur të imitoj gjethe në lules të Shqiponjës. Shqiponja, po... Ajo lulja që kanë mbajtu të gjithë shqiparët, në shtëpi? Është e për me dorë të lirë, nuk është me formë, edhe gjethet kryesisht. Gjethet i kam kryuar që ti janë paka shumë, po jo, nuk është problem, ju do t'i përdorni. Është perfekt për në vjesht kjo koshi. Kjo është me qepe me domate. Kjo portokallia? Po, më thonë, portokallia, që më lëviza të ashtë nga vëndës, që jam këshu. Gjethja lule Shqiponjës është me spinaq? Po, me spinaq. Kapelet? Kapelet janë në bazash. Duke që janë shumë. Duke që janë shumë. Pas të dhe kjo vizat. Spinaq, panxarë. Po, dhe lakëre kuqe. Shumë. Po Shqiponjën e flamurit? Po edhe atë e kam mënduar të bëj për festat e nëntorit. Po, madhe, apo letemi... Nuk e di. Ima që nëse sa gjërat bukura do bësh pasaj për Krishtlindje dhe... Po edhe ato i kam bërë, kur të vi momenti do e nëzjerë ke faqja. Po shumë në tini s'po flasim se dhjetë zemra dhe jetë vetëm, zemre dhe lullet. Mua do më bërë gjenda shumë që për Shën Valentin, për shumë të gjithë ju që po më dëgjoni dhe doni të bërë një durata për Shën Valentin, një kosh dhe Besmira me zemra, me format ndryshme. Mund të thoje për ditë lindje ndoshte, për Shën Valentin... Unë në shkurt kam dhe ditë lindje, kam dhe Shën Valentin, kështu që vudur. Besmira bërë gati tash. Ok, ti shkruajmë se mos harojmë. Besmira, shumë faleminderit. Unë të përgëzoj shumë për gjithë këtë punën tënde që faktikisht është edhe një formë arti, një mënyrë që ti shpreh veten edhe atë artistin që ke brenda. Është vërtet shumë e bukur dhe të përgëzoj dhe të uroj shumë suksese. Faleminderit dhe juve. Edhe urim për sezonin tuaj të ri. Shumë faleminderit. Derën tonë kanë të hapur gjithmonë, sepse realisht ne i mbështesim njerëz që kanë iniciativa të tilla. Sepse janë gjëra që nuk është se bëhen kudo. Jo, realisht janë nuk bëhen. Veçanta dhe jeni më pritur gjithmonë kur keni gjëra sa më të bukura, gjithmonë dalojnë tek ne. Aty jam me idetë e mi. Të lumshin duart.